Hadithi dytë, të cilën e kam përmend dietarët, se është bazament i islamit, është i thjesht për të kuptu, është i thjesht për të zbatu, dhe s'ka koklavitje në ta, s'ka nga tresa, s'është i mjegullum fare. Kanë thënë dietarët, hadithi është, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kanë thënë dietarët, hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej islamit të mirë të njeriut është që ta braktise ata e cila s'ka të baje me veten. Kjo është hadithi dytë, i cili thekson bazament të bazamenteve të islamit. Cila është ajo? Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, prej asaj se një musliman është shumë i mirë, argumenton se smirët me punë të huaja. Shumë e thjesht. A ka dikush që se kupton këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Nuk ka. Dhe thamë, dietarët e shikojnë ndryshe, por të gjithë muslimanët e kuptojnë. Cila është ajo? Kur dush më morë me një punë, para se me shlu gjuhën, para se me shlu dorën, para se me shlu gjimtyrët e tua, veç një pyetje banja. A ka të baje kjo me mua jo? A mund së bërrive pas pa u përzije. Shika ka të baje me ti ajo, nga se kjo është prej islamit. Pejgamberi alayhi salatu wasallam thot, prej asaj se dikush e ka tamam islamin, e ka kuptu si duhet, i ka hinë zemër islami, feja Zotit xhelle xhelaluhu, çdo herë që e ban një vepër thot, prit. A është e jemi asa, a mban dobi, a së mban dobi. Nëse të ban dobi dhe ka të baje me ti, bane. Por nëse s'ka të baje me ti, leje. A fitoj filani, a s'fitoj. A u bo biznismen filani, a nuk u bo. Filani më duket kish dështue. Filani sa t'u dit me hec. Filani nuk ka t'u dit më punu, me mgumue, i kish në kalëzua disa mesele, pa nuk ka të mgumue. Qa ki të bash me ta? Leji njerëzi që ashtu që ishdojnë me jetue. Allahu xhelle xhelalu i kalon të lidh. Allahu te bareke ve teala e ka zbrit ligjin e tij dhe ka thënë që kjo është halal, që kjo haram, që kjo rruga. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kush dojë le të besoje, kush dojë le të mohoje. Na kena përgatit zjarr për ata që kanë mohue. Ama unë ishtin zjarr, Allahu xhelle wala. Unë atë çka meriton. Andaj kur dikush e ka islamin e mirë, e shes se nuk është njëri rand. Nuk është njëri rand. Çfarë më thonë nuk është njëri rand? Te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam a ka pas njerëz të rand? Ka pas. Ka pas. Se këtë hadith pejgamberi alaihi salatu wasallam nuk e ka thënë për direkt për neve, po e ka thënë me çdo çka ka jetuar. Ka pas arab të shkretirave, nomad, çka quhen në gjuhën e Kuranit bedewi. Domethënë jeton pa kulturë, pa civilizim, pa ndonjë parim dhe standard dhe rregull. Fukarat në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë marrë ushqim te pejgamberi alayhi salatu wassalam. Por njeriu në varësisht nga kultura që e ka ashtu edhe sillet. Kur vishin me morë nomadët buk ushqim te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, rrishin çati në borr. Në borr të shtëpisë së tij. Dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam donjëherë ngushtohej shpirti. Me të ardhi dikush tyje, po e zonë se je njeri human, njeri bujar, fisnik, i gjimer dhe jep. Po ti pse jep, tash nuk ki logari, ato non stop me nejt të ty ati, me të nejt në borë. Faliminderi që na kidon, po rrina që tu. Kjo rana, mere këtë ndimën dhe shko. Pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk kishte prej dhemshurisë së madhe i vinte turp mi thon dikujt dil. Ato sahabët e kuptueshëm dilshin. Ato të largëtit rrishin usëllshin ati pari. Dhe një ditë prej ditëve ju ngushtu shpirti pejgamberit alayhi salatu wassalam. Shpime të nejt dikush, mos me dal me orë të tëra. E zbriti Allahu xhelle xhelaluhu ajete. Fa idha ta'intum fantashiru fa inna dhalikum yu'dhi an-nabi fa yastahi minkum. Tha Allahu xhelle xhelaluhu, ju që keni nevojë për bukë dhe ushqim, fukarash ka jeni. Kur ta merrni bukën pite pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, merrni dhe dilni jashtë.
hasni punë të juve, se kjo për mundon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kjo për shqetëson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, a ati pi vjen mare për juve, e Allahu reagon, del në jashtë. Thot Aisha radhiyallahu anha, kjo ajet ka zbrit për njerëzit e rand. Kjo ajet ka zbrit për njerëzit e rand, të cilët nuk din me praktiku terkuhu ma la ya'nihi. Leja çka s'ka të bëje me tyje. Leja çka s'ka të bëje me tyje. Në hadith tjetër tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në xhennet do të jetë një njeri i butë, i mëshirshëm, i lehtë me njerëzit. Kanë thënë dietar, i lehtë me njerëzit, çish i bie? Njerëzit thojnë, o me filanin lehtë, sa ai spërzihet shumë. Dietar kur kanë shpjeguar këtë hadith, kanë thënë, i lehtë me njerëzit, çish i bie? Njerëzit kanë dëshirë me nejt me ta, mu shoqëru me ta, me kry punë me ta. Pse? Se thojnë, nuk këshira i mëci në të hollësit, nuk të përzijet në punë tane, në shtëpi tane, në familje tane. Kësi njeri ka thënë pejgamberi alayhis salam e ki në xhennet. Pse vallë? Se është i lehtë, Allahu don mu kon besimtari i lehtë. Allahu don mu kon besimtari i lehtë. E jo si një njeri çka njerëzit thonë, ik prej filanit se ai detalet i përcjell. Detalet i përcjell. A njerëzit s'kan dëshirë me ja përcjell detalet. Imcinat, hollësit, s'ka kur kush në dëshirë, është ngarkesë. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, Islami mirë i njeriu është mos mu përzim punë të huaja. Ama neve dhe jetojnë në një zaman shka këtu prej brenda vjen mu përzije. S'po mujna me nejtë pa u përzije. Nuk po jetohet pa u përzije. Qyshme mos mu përzi, fare mos mu përzija. A njështë dojnë me plasë mos mu përzi. O, vajdashër, Allah të ka dhuru jetë, të ka dhuru punë, të ka dhuru aftësi, ti ka caktu fushat ku mund është mu angazhue. Angazhoju që aty. Angazhoju me Zotin tanë, me punët e tua, me familjen tane dhe me gjithë çka ka të boje me ata çka quhet vetvetja jote. Kjo është hadithi i dytë, themeli i fesë Allahu te bareke ve teala.